Qënë si ka, ti e bëri parin e këtë edicion. Kena. Welcome. Jam la sot? Jo, jam la mbrëm darkë. Ure, papale, qa bën? Unë jeti se jam këtu. Gjokë si gropër e babale. Thuj tani. Oh my God. Tani. If you look for the people I look for you. A vazë vazë e bën një vend tjetër. Se na flliqe. Se dhe ajo duhet ty. E di. Po Greta harron që unë e di se çfarë mendon ai. Prandaj më vjen për të qeshur. E imagjinoj. Shiko, neve kemi një lloj gjëje. Mua më vjen për të qeshur gjithmonë me të, se unë e di shumë mirë çfarë mendon ai. E E di imagjinoj. se është puna që ti qesh, Prandaj. kur një person të bën për të qesh edhe e don e ndjen. Kur një person është Kam thënë që se negativ, dua, unë ose ti unë nuk unë e kam do, shumë nuk xhan. vjen me qesh. Unë s'kam thënë që se dua, unë kam shumë xhan, por problemi është që unë si kam shkuar gjithmonë për shtat, s'ka lidhje fare ajo pjesa. Po mua më bën për të qeshur për gjëra të tjera. Unë e di se çfarë, unë e di çfarë mendon dhe çfarë po bën. Kupton? Po s'është situata ashtu siç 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 portretizohet. Po gjithsesi, çfarë se ka për mua. Din si është puna kur edhe në jetën reale kur ke një person që e don, po ai Mos harroj që ne njihemi përpara. Okej, lidhet me dikë tjetër dhe ti nuk e ke dot. Pse ai është lidhur me dikë tjetër? Ti përfundon te zgjedhja dy, Pse ai është lidhur me dikë tjetër? Në thonjza, unë po marr një hipotezë nga jashtë. Sepse kështu, po mirë, ne jemi këtu brenda, i bie që është i lidhur me atë. Jo, do me thonë në lojë, po them. A, në lojë, a, në lojë. Po, në lojë. Ka një lloj kimie, siç e kisha unë me Florin. Po. Po pra, edhe unë e kam atë kimi me atë, po s'ka lidhje, neve, dëgjo, ti nuk e di nëse e ke parë, dhe çfarë bisede që kemi bërë ne, unë e kam thënë që në fillim, që ai e përdor për tjetër gjë, që ka qenë me shaka, unë e kam thënë, ne të dy do jemi përballë, nuk i kam thënë do jemi krah. Pavarësisht se ça është folur etj etj. Dhe ai e din shumë mirë dhe unë e di shumë mirë. Pas meje ty do të kishte Jo, absolutisht. Do ishe absolutisht. Jo, unë nuk do isha kurrë krah tij. Ai e po din shumë. Po pse bie prej gjithë